Një aksident i rëndë dëshuar në aksin Korçersek në afërsi të fshatit Kamenic, ku një automjet tip Nissan me drejtues shtetasin me iniciale SHV 76 vjeç ka përplasur 2 këmbësor në Nebir, shtetasin me iniciale SM rreth 44 vjeçe dhe djalin e saj të mitur rreth 3 vjeç. Pas aksidentit i mituri u dërgua në reanimacionin e spitalit, por s'ka mundur të jetojë për shkak të goditjes fatale, ndërsa shtetasi me iniciale SM po merr ndihmë mjekësore jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesi i automjetit, shtetasi me iniciale SHV, është shoqëruar në ambientet e komisariatit. Një dëshmitare e ngjarjes, njëkohësisht dhe banore në zonë, është shprehur se u përpoqën të japin fëmijës ndihmën e parë, por nuk reagonte. Gjithashtu ajo tha se aksidentet në këtë zonë janë të shpeshta. Si e dëgjove, çfarë ndodhi? Dëgjova zhurmën. Ishte sa po ikën nga shtëpia time, dëgjova zhurmën që krisin dy zhurma të mëdha krisën. U dëgjova erdha në moment këtu kur pash fëmija ishte fshirë në xhadet, e jem apo bi fëmijën e mbuluar komplet në valtë. Edhe e ndihmuam, i hodhëm ujë fëmijës, i dha i vum rakip që për të alkool që të marr frym, ai nuk reagonte fëmija. Po drejtuesi i mjetit çfarë bëri? Aty ishte në rinte me ne në çfarë të vente. Të tëra atje më koka ishim. Tha ndonjë gjë? Nuk isha pa me shpejtësi, nuk e di sa si mirë. Po ju dyshoni që ka ecur makina me shpejtësi? Ne nuk dyshojmë, po kose pash, ta do dyshojmë. Si isha këtu, unë kam fëmijën lart. Po nëna me fëmijën po ecnin në anë të rrugës? Në anë të rrugës. Iknin për në shtëpi, kishin shtëpinë atje mbanë. Është problem kjo rruga, ecin makinat me shpejtësi? Ktu është gjithmonë. Janë bërë aksidente edhe vjet, bërë aksidente aty më këtu. Si vjet këtu, një vit aty më poshtë, për çdo vit. Duhen vënë pengesa. Kaq, mos më. Faleminderit. Asnjë. Ndërkohë autoritetet policore mbërritën në vend ngjarje për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.